Shumë të bukura. Kemi momente që edhe s'mund t'i dallosh. Po, a keni një moment të bukur edhe që është bo edhe shumë qesharak në? Viral. Po di tash, ne si njerëz që jemi, kemi edhe momente kur vërtet na teket me kesh, edhe e qeshmja është ngjitëse. Që atje dikush me kesh në qosh, pa lidhje, tonë ke me kesh pse po kesh ai. Fiks. Edhe, ose edhe momente nervoze, kur më hup teksti, më bona tepër nervoz, kështu që duhet me marrë pak pauzë, edhe jam edhe dhe cigarja me Për inatit pse po e pengoj këtë ekipin. A të bëhet cigarja shok i mirë në momente të vështira, a? U vallaj, veç vesi ke se kurgjo nuk ta hjek nervozën, me konë çdo kush kur bëhet nervoz, nervoz e dhezë një cigare. Më shumë në Ne mos vet, nga shqetësimi, nga mërzia, nga kur ke qenë shefi i çajtores në Malisheva, po Po, ma kujtove. Kemi pas çajtore, edhe unë shërbeja. Në vitin 91-tën. Kur metëm në rrugë? Metëm në rrugë, e hapëm një çajtore në Malishevë, me vllaun, ai ma ri se unë, ai që të keqajet i bëjka atje, unë e shërbeja kom. A shpresojshe që ja dini krizës, po që bëhet mirë, që bëhet një farë? Po i veç me bon diçka se s'di shumë as çka po bëhet. Edhe I pyesa shpesh herë dikush, sikur myshterit kur vinë, unë e du çajt gjithu, gjithu tash kisha që asi që, se se të po them, tha qit ma njoni, tha qit ma çajt qysh e kom çehrën, po. Dhe i farë zabuni, thash, po, s'kem, tha të limunit, thash nuk qesëm na. Dhe çaj tron. Tha dhe çaj burrës, tha çehrën si limuni, sa si lule, tha qysh e kom çehrën, tha, të limunit nuk qesëm. A ke pas momente të vështira, sepse skena është në, do më thonë, ti mund të kesh një probleme, mund të kesh diçka, po do të dalish të lu. Mund të jesh i mërzitun, po, mund ta kesh një fëmijë me temperaturë, mund ta kesh të smur, ti do të dalish me lujt. S'kam që me thonë se në thuja se... Mujnë me ta kall shpinë, me ta bo rrafsh. Njëjtën lëkurë jemi, edhe ju edhe na, kur e ki koncertin diçka, Atëherë s'ka mujtë me të shqetësu kërkush përmes telefonit, tash edhe të shqetëson para se me dalë në skenë, të vjen një mesazh. Po natyrisht kë, pse muj me thonë lirisht që ky profesion ka dhe do shejtni. Kur del në skenë, as dhomin nuk dhem mo. Se s'je mo vetvetja, je personazh. Do shejtni, a sa bukur të thonë. Është i shejt. E, vërtet, si çdo kush, Kemi edhe probleme familjare, edhe fëmijët tonë kanë temperaturë, edhe ata smuhen, po publiku nuk ka nevojë me i ditë ato probleme tona kur na jemi në skenë, se na jemi për publikun që kemi respekt dhe i heq kapelën gjithmonë. Publikut janë edhe ato, po ne profesion e kemi. Kjo është, kjo është një dhunti e po, po, Zotit, po, që ti e tejkalon krejt, në mënyrë që ta deklamosh atë që E ke ndjenjën e kultivimit të atyre që po të shikojnë. Ne jem për me dalë personazh i mirë, ja them edhe këngëtarët, ta them edhe ty e secilit. Personazhin tanë që kemi lujtë duhet me dasht. Kongën që e kënon ti, po s'e deshte ti, edhe po s'e more vesh ti kongën, as publiku s'ka me ta dasht, as s'ka me ta kuptu porosinë e kongës. Kështu që Kjo është detyra e secilit artist. Para se me realizu një rol, një, a flet me Avni në pasqyrë? Gjithsesi. Diskuton shumë? Gjithsesi, jo shumë, po veç ja marr ja dy, tri pamje Avnisë, që ka Avnia në Fetahin, për shembull, ose në Brahimin, ose në tjetrin, dy, tri pamje dhe tash në qato e ndërtoj personazhin. Edhe derisa jam në skenë, jam personazhi Jo Avni Hoti. Avni Hoti është si të del prej skenës ose si të largohet prej kamerës, është Avni Hoti. Derisa jam, tash jam Avni Hoti, mund edhe më më prek, që lirisht. A më të prek, ha? Po, Avni Hoti, a, e Fetati, sa konë s'kështë guxohet më prek. Në asnjë mënyrë. Thjesht dashuri e pafund për profesionin. Me shumë dashuri po, e ke lujt tërë jetën? Mos me konë me dashuri ndryshe nuk, nuk mahet kë profesion. Po s'e dashte mos i hin punës që s'e don. Ajo dashuri... Se kur edhe s'ki me pas sukses, nëse i hin një punë që ti nuk e don. E du me knaqsi edhe s'um lodh, interesant. Nuk um lodh, derisa. Jam para kamerës ose në skenë, nuk ndi lodhje. Si dal jashtë skenës ose jashtë kamerës, sikur më hjek prej prizmës, shkrullop. Me patjetër, muskulatura e tensionuar edhe. Harxhon fakt energji. Po të të pysja, Avni Hoti edhe udhët, rrugët, rrugëtimi. S'po di në ç'kuptim e ki, do të që udhëtoj që vinë punë, apo... Me patjetër. Sigurisht ka mujtë me pas tituj udhët e mia, rruga, por fiks jeta jote, rrugëtimi, për sa vjet ke rrugëtu prej shpije në Prishtinë? Gjithë, edhe vazhdoj të udhëtoj prap. 40 vjet karrierë, 40 vjet rrugëtim. Kam qenë në rrugë, po shpeshherë kam përdorë edhe thonjen, une I kom nda, si kam dalë pi teatrit, edhe thash nuk di tjetër rrugë, stacioni i autobusëve, qendra teatri kombëtar, teatri Dodona. Që ta mu më më qitë dikun tjetër, unë e hupi edhe në Prishtinë. Po ja shumë mirë, te teatri, po, po. te teatri e gjeta di, tak, po, tak, tak. Që aty, o, pa, di, që aty di me lonë takime, në gjithë s'di. edhe, faktun kom udhëtu, se baba ka qenë në punë, Vllaznit e vegjël, ma të vegjël se unë, kështu që unë kam marrë në punë, në këshëm jam kthy në shtëpi. Kam nejt një javë prap, për shembull, jam kthy t'shtunë e dile, gjithmonë kam udhëtu. Ke flejt shumë edhe në teatër? Po, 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 kohëve të fundit, Dodon, sidomos. Po, në Dodon, kam fjetë para luftës, Kam majtë edhe kujdestari kem dhanë aty, veç për mos me pru trupa të huj aty mrena, është fjala mos me pru të padëshiruar. E, mandej, mas luftës e kam pas dhomën thuja personale, se përgatit shumë shfaqje e u dashke edhe natën prova, ose kur kishëm shfaqje Babadimrin, sidomos, ka 7-8 shfaqje mrena ditës, u lodhëm shpirt, po për fëmi, aty është knaqësia ma madhe, edhe knaqësia ma madhe është kur luj për fëmi, se publikun e rritur mund edhe me rrejtë. Se edhe ka qef publiku me rrejt ka pak. Qa po thuk, a kanë qef ka pak me rrejt? Kanë qef që shio, po ata e dinë që bash ashtu s'është, po e pranojnë. E te fëmija... Knaqen me rrenën! Po, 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 që shia. Po që s'më rrenë, nuk besoj, hiç do të më di. Që s'e rrenë pak e s'beso. E te fëmijët, te shfaqjet e fëmijëve, vërtet të kënaqin se janë të çiltër. Po edhe na duhet me lujt në qatë mënyrë, sa që me kënaq qatë fëmijë. A ke menu ndonjëherë të shkruash? Jo. E ta luash atë që do ta shkruash? Ja, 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 po këtë rrugëtimin tënd që sigurisht ka një kronologji interesante. Po 40 vjet me udhëtu, i pavendosun përfundimisht në Prishtinë, goxha interesante. Do t'ia la atyre që e kanë profesion me shkru, unë Skenaristëve. Përmbahem veç profesionit tem. Jo, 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 jo. Mujsha zanatin tem, boll m'del. Me bo regji, s'kom bo asnjëherë, kom bo në, po kom bo bashkëpunim, kom thonë bashkëpunim, mos e quj regji. Me shkru skenare nuk kom shkru, po i përmirësoj skenare, se kur ta lexoj, e bëj për vete të pa gjithmonë me marrëveshje me me skenaristin, me skenaristin, me regjisorin. Po them kom pas fatin tash edhe kohëve të fundit kom lujt me një regjisor për mua i mrekullueshëm. Ben Apolloni, shumë një djalë. A Ben Apolloni! Shumë i kulturum. Shumë i qetë. Beni jonë. Po ndina, ndina dhe krenar që qatë Benin e qetë, qatë të mirin, qatë kulturumin, E bëjsha edhe nervoz. A bëjsha nervoz. E havallën kozin. A, ka pak. A ja nxjerrsha të keqin, e kish të keqin mrena, secili e kim. Po. Po do të fort me të rri për me ta nxjerrë. Ja nxjerr. Se që ja kom arrit edhe ato me bo nervoz. Po të të pysja, po. Avni Hoti dhe familja. Baba, Babi jo, katër burri i një gruje që quhet? Quhet Sadbere, mas nin ton, Sadbere ka emnin. Sadbere, as po flasim, edhe ajo është nusja jem, me të cilën Zoti na ka gëzu me katër fëmijë, dy vajza dhe dy djem. Ma i vogli është 32 vjeçar. Mos më pyete kur ke mujt me pyet kur jemi taku herën e fundit, çfarë bashkëshorti kum qenë unë, muj veç me tha kum pas një nuse të mirë e ajo deklarohet për çfarë kam qenë unë. Le të deklarohet. A je kujdes që të t'i dalish në ndihmë, ta suportosh, po, ajo është obligim kur. Apo e qun bashkëshort, do të kur një short e ndajmë bashk, ajo është... Një short e ndajmë bashk! Bashkëshort. E, që kjo, ne plotësojmë njëri tjetrin, ne plotësojmë njëri tjetrin, do të respektin e si çdo nonë që e ka... Ka përkrah në këtë punën tonë, në këtë dashurinë tonë të gjithsesi, profesionit? Gjithsesi, Po pa përkrahjen e saj unë s'kisha mujt, ose ish dasht me prish familjen, ose po përkrahja e saj ka qenë që ne e kemi kriju familjen. Me përkrahjen e saj edhe keni bo katër fëmijë, a? Gjithsesi. Pse nuk shkove 10 si baba, po? S'ishin senet. A s'ishin senet? Po s'pe bo punë? Ue do më mështin llugave, mo. Jo, jo. A e di që më ka thonë një burrë shumë i nderuar, është i prapashticës time, kështu tha, Naim ti një djalë, a? I thash po, tha. Po, po, s'ke pas vakt. Po, për vakt s'e kena lonë, po. A për vakt s'e keni lonë? S'e kena lonë, për vakt, po, qa që shko kismet, tu murën vesa, po na duken boll, na duken boll. A shkuan fëmijët rrugës tënde? Për fat të mirë, secili ka zgjedh rrugën e vet, se kësaj rruge s'ka nevojë me të shtyn kërkush. Ja hin vet e s'un del mo, edhe unë nuk e kom shty asnjanën, secili ka zgjedh rrugën e vet. Rrugën e vet. Janë në Kosovë apo kanë po, migruar? Djemt më kanë migru, vajzat i kom këtu, të katërt janë me fakultet, djemt s'mujtën me gjetë veten, s'mujtën mu kyç, shyqyr që s'janë kyç, Ka s'duhet. Sa i sinqert je, djemt s'mujtën me gjetë veten, se na të gjithë akuzojmë dikënd, se nuk e morën punë, se ja u bënën me hile, se nuk e... Je, je, Mund të ketë këtu edhe diçka, ti e thu në mënyrën më të sinqert, nuk e gjetën. A kanë gjetë veten atje? Po atje, domosdo se atje s'ka si në Kosovë, atje që s'punon, s'ka me hongër këtu, ka me hongër edhe mos me punu, këtu ka bukë, po atje duhet fort me punu. Kështu që janë të martu, mi kanë nuset me vete. Me sa kore qenë ka aktrimi, me që e përmene bukën? Oh, Bukë me sa kore? Unë e kom ni pi njerëzve që janë ma të meçëm, se si profesion, ma i ranë është i minatorit, pastaj vjen i aktorit, të mos të him tani I doktorit. I doktorit. Ashtu thujmë edhe për mu pak se. Jo, po, si që, ne jem shërbim të tjerëve. Ne jau kojmë hallë të gjithëve përveç hallëve tona, de? Kështu që, ai që përkushtohet për me shërby një kauzë ose një profesioni, ne jem në shërbim të profesionit tem. A ndjehesh i përmbushur? Po, ne jem ndjehemi... Je i lumtur? Jam i lumtur, kudo që të jam, ndihna mirë, Se jam, po them shpeshherë, ma shumë kam respekt se që meritoj. Po, faleminderit prej njerëzve që e vlerësojnë dhe... Duhet jenë me patjetër të gërshët... Duartrokitja, ajo na, ajo na mbush neve. Duhet të jenë të gërshëtuara dy gjëra. Edhe shkathtësia, edhe të lujturit mirë, edhe figura si dhuratë prej Zotit që sigurisht kanë bërë që të luash pak më pak apo pak më shumë më se 1000 role. Ishte klasike. 1000 role, 1000 paraqitje po them se role, okay, se filma të shkurtë, po të them dhe tash. Edhe në filma të shkurtë rol është. Po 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 po. Edhe në komedi rol është. Krejt krejt janë ato. Po Edhe në skeç të vogël rol është. Të gjitha, të gjitha, të gjitha, po prap tu i falënderu Zotin dhe familjen, Kom pas fatin që për me edhe partnerët edhe me njerëz që kom lujt i kom pas gjithëve të mirë, kështu që në mesin e të mirëve s'mund me konë i keq. Kështu që për që ata s'mund me konë i keq. Avni Hoti, ishte knaqësi që të kisha mysafir, na ke thënë gjëra shumë bukura, shumë faleminderit. Edhe për mu ishte knaqësi që ishe me ne edhe më duhet në duartrokitjet edhe të publikut, edhe spektatorit, po edhe telespektatorit që të do aq shumë me të spostue ty dhe veten bashkë. Faleminderit shumë. Ishte knaqësi. Faleminderit. Edhe i herë, spostoni! Po të të spostoj këtë.